Hiqe oksigjenin që të vdes, infermieri shqiptar rrëfen momentin e dhimbshëm me pacienten e cila ishte prekur nga COVID-19. Fitim Havolli është një nga infermierët që ofroi ndihmën në trajtimin e pacientëve të parë të prekur me COVID-19. Havolli ka rrëfyer disa nga momentet më të dhimbshme që kishte me pacientët që ishin të prekur me COVID-19. Kemi raste shumë, por një zonjë nderuar si paciente, ndër të parat, ka qenë diku rreth qershorit e vitit të kaluar për shkak të sëmundjes që i ka shkaktuar COVID-19, nuk mund ta përballonte gjendjen. Kërkonte nga unë që të mos ja vendosja oksigjenin, pra që të mos e pengoja për të vdekur. Unë insistoja normalisht, duke mos e llogaritur me vetdije që po kërkon heqjen e oksigjenit pasi për të ishte fatale. Më ka prekur ai rast dhe nuk mundi t'i përballoj prap lëndimet e mëdha nga virusi dhe vdiq, ka treguar ai.